se çka ndodhi. Fatmir Sopa është bashkë me musat në studio. Zotri Sopi, mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Knaqësi që t'ju kem sot pikrisht në vigjilje të kremtës së kryeqytetit, por edhe në këtë fest që ne sot edhe çdo ditë në këtë qershor mund të kemi si shqiptar, kur dim që nga dita në ditë komunat, vendet e Kosovës u çliruan. 25 vjet u bën, Zotri Sopi. Në këto 25 vjet, nga vitin e vit, si ndihesh, kur pikrisht diskutojmë temat të tila dhe kthehemi në memorje? Së pari desha që pasim në vigjilje të kësaj festet madhe 25 vjetorit të çlirimit të Prishtinës dhe gjithë Kosovës, që uroj gjithë qytetarëve të Prishtinës dhe gjithë qytetarëve të Kosovës anë mbon ditën e çlirimit. Një ditë shumë pritur ndër gjenerata edhe e kurorzuar me luftën shekullore të popullit tonë për liri. Zotri Sopi, ju jeni pjesë e OVLOQK-s tashmë në komunën e Prishtinës, në degën që e keni në kryeqytet. Nëse kthehemi 25 vite më parë, çka të shkon në mendje? Unë jam kryetar i organizatës veteranëve për Prishtinë dhe antar i kryesisë qendrore. Po kur bëjmë bilancin e asaj periudhe me sot, unë konsideroj se kemi mrrit shumë. Mirë po, a kemi mujtë mrrim edhe ma shumë, jam i bindur se po. Mirë po, nuk jam në ndonjë skeptik që thotë se nuk është bërë asgjë, mirë po jam tepër krenor me zhvillimet e pas luftës, sidomos kuptohet me luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe me zhvillimet pas luftës, sepse nga hapi në hap ne kemi ecur shumë përpara. Është e vërtetë se neve nuk na mjafton, nuk na duket se është mjaft. Por duhet pas parasysh se mpytet si keni çfarë figure keni. Unë mboj mend Kosovën krejt të djegur, krejt shkatruar nga forcat serbe. Çdo fshat, çdo lagje, çdo pjesë e Kosovës ka qenë e shkatruar, e bombarduar, e granatuar, gjithandej varre, gjithandej rivarrime, gjithandej vujtje të popullit, gjithandej kemi përjetuar domthonë gjëra të mërshme nga terrori serb. Nisim me një kronologji. Fillimisht për juve, kur u bët pjesë e UÇK-s, si u bashkuat në këtë rrugë që nuk ishte aq e lehtë? Të them pa me modesti, rruga ime e lirisë fillon bukur herët. Unë që student i Fakultetit Shkencë o Matematike Natyrore në Prishtinë, veç në vitin 1984 kam qenë i arrestuar dhe i dënuar me 7 vite burgim, si pjesë një organizate Fronti Nacional Qlirimtar. Që atëherë, dhe me thonë, përpjekjet e mija personale, po edhe shokëve të mi nuk kanë rreshtur kur. Ne kemi qenë në për kazamatët Jugoslave, dijen vujtjet ato peripecit, të cilët kanë mendu se neve do të në largojnë nga rruga e lirisë, por ka ndodhe kontra ta. Ne veç jemi kalitur dhe jemi forcu, dhe kemi forcu dhe bindjen tonë se ne duhet me gjdo kusht dhe me gjdo mjet dhe me gjdo rrethon ta vazhdojmë rrugën e liris, sepse pa liri nuk ka jetë. Ne kemi qenë domthonë dëshmitarë të persekutimeve, të burgosjeve, të rrahjeve. Për shembull, dy policë kanë hynë në një pazar diku në qytetit edhe krejt e kanë boshatis për 5 minuta. Kjo dhe më thonë ka qenë e pa dërushme. Deri sa erdhën më vonë për jashtimin nga puna, mbylljet e institucioneve, si që kanë qenë televizioni, gjithë shka, mbylljen e shkollave, mbylljen universitetit. Kështu që ne kemi vazhdu rrugën tonë, edhe për 8 vite mas daljes time nga burgu, kom shërby në ato vitet vullnetare që kanë qenë për arsim, sepse kisha të mbaruar shkollën e lartë pedagogike, pësimi klasor, ku 8 vite kom përnuar në arsim, deri në periudën kur filloi lufta e armatosër ushtrisë lirimtare të Kosovës, ndërsa që thatë me
radhitjen time të drejt për drejt në ushtrinë qeverinëtare të Kosovës, na dëmon jemi, si të them, themelus të saj një pjesë e ishburgosurve politikë, për dhe një pjesë e shokëve tanë që nuk e kemi qitë në përburgje, por pas dalis tonë nga burgu, jemi konsolidu dhe e kemi vazhduat rrugën e organizimit edhe të eqës për para në organizim. Dhe më honë, pej fillim vitit 98, vesh në rajonin e Gollakut, me disa shokë, kemi fillu aktivitetet tona organizative, në mënyrë që ushtrinë qeverinëtare të Kosovës në këtë pjesë të bëjmë sa më të organizuar dhe në fshetësi të plot nga organet e sigurimit shtetëror sërbë. Pra, nga një rezistencë studentore, zotri Sopi, lindi nevoja, ndonë se u përgësët, kaluat burgun, ndihmuat, sepse ndim, vullnetarizmi është ndim në arsem të vendit, në krejta të kushtet të cilat kanë qenë, dhe si rëdhoj, lindi nevoja që planet të bën akoma më të sofistikuara, të ketë nevoj dhe për armë të keni në mënyrë që t'i dilni zotë këti vendi. Ky është rështimi drejtë që kë. Si vjenin ato planifikime që ju thoni i bëtë bashkë me drejtues tjerë të UÇK-së, aso kohesh si pjesë organizative? Po, fillimisht ne i thash në mënyrë të fshetë, në mënyrë shumë diskrete në të kuptim, kemi fillu organizimin në përfshatra tona të Gollakut, po flasë konkretisht për pjesën tonë si kanë rrjedhë gjërat, edhe gjatë atyre takimeve e kemi poga dishmërinë e plot popullit tonë që t'i përgjigjat pozitivisht luftës. Neveç në disa pjesë të Kosovës atërveç kishte zhvillime, se që kishtë zhvillime dhe në Prishtinë, në Rrethinë, për shemë veprimet e Zahir Pajazitit nuk ishin dëgju anë e këndë Kosovës. Mirë po, kur filloj konsolidimi maj madhë i UÇK-s, e sidomos pas epopesë UÇK-s në prekaz, masovizimi dhe rështimi në rallë të ushtrisë qeverinëtare të Kosovës, për ne u bë shumë maj letë. U bë maj letë sepse armiku ka mendu se me masakrën që bërën prekaz edhe në Likoshan e Qireze, në ato fshatra Drenicës, ka mendu se do të afrigoj popullin, nuk do të përkrahë UÇK-n, dhe UÇK-ja do të mbetet e vetme dhe do të jetë ma letë për të luftuar. Mirë po ndodhe e kundërta. Ne e fituam atëherë, normal se humbëm komandantin legendarë, mirë po, fituam mira e mira vullnetarë të cilët i vërshuan ato bazat tona ku ishim për t'i pranuar në radhë dhësaj. Unë po flasë nga përvoja ime, sepse e kom pasë përgjegjësinë organizative në regionin e Prishtinës, e si do mos në rajonin e Gollakut, asë 20%, asë, me thonë 20%, 30% të njerëzve, djemëve tri, vajzave treja, për edhe të njerëzve matë më shuar, nuk kemi mujtë të rështojmë në radhët e ushtrisë qeverinëtare të Kosovës. Dëmonë, vullneti ka qenë shumë maj madhë në krahasim e mundësi tona. Sepse ne nuk ishim mundësi sistemimi, nuk ishim mundësi armatosje tyre, nuk ishim mundësi mirë mbojtje, ne nuk ishim kazerma, nuk ishim, dëmonë, fabrika ku prodhoheshin armatimet, municionet. Mirë po, me vullnetin e popullit, me përkrajën e tyre, ne emi furnizu edhe me gjona elementare për luftë. Si ishte ky rajon i Prishtinës, i Gollakut, për dallim aso kohë, ju thoni pra pikrisht që një farforme po e them, krisi në Drenicë, u krijua një mobilizim i madh, ndonë se u mendua që do të friksoheshin shqiptarët, por jo, i kapën edhe më shumë armët edhe dolën atje. Si ishte ky rajon aso kohë, kur dëgjonit se që ka ndodhi në përfshatra kryesisht, si kur ishte edhe pjesa e Drenicës, edhe shumë vendeve tjera? Unë plot njerëz ndigjoj se thuhet se përderi sa dikun luftoj në Prishtin pije i kafja makjato e tjera tjera. Oshte vërtet që pije i kafja makjato. Për dhe në Prishtin ka pas një organizim
të shtrisë perimtare Kosovës. Ne Prishtinën për veprimeve luftarake e kemi kursy për shkak të masakrave të mundshme në popullatën civile, se ne nuk kemi pas forcë që të mbrojmë popullatën civile nga masakrat eventuale kur të gjitha njësitet ushtarake, policore dhe paramilitare serbe ishin në Prishtinë, koncentruar mas shumë të në Prishtinë. Qëllimi ynë ka qenë që luftën edhe forcat serbe të tërheqim në periferi, dhe të bojmë edhe pse për neve ishte ma vështirë, sepse lufta, dhe më në balafaqimi në periferi edhe në distoncat larta ka qenë avantaj për forcat serbe, sepse ne nuk kemi pas armatime të ronda që t'i kundërvijemi tankeve, topave, pragave, me cilat mina hedhësave, me cilat na sulmënta e. Ne dim se shumë alet do t'a kishim luftën guerrile në për qytet. Do t'i vritëshim disa policë, mirë po, që ka t'i bëjmë tani popullatës, ata sa herin në bëlla faqu me ushtrinë shlirimtare të Kosovës, që kanë pas humbje, ata detyrimisht dhe e kanë pas si regull, janë këthy dikun dhe janë hakmerën popullatën civile. Një të raste i ka përdorë edhe në për Drenicë, në Likoshanën ato ku i ka pas ato qireze, ato balafasimet e forta me uqekën, kur u këthy, dëmën, në popullatën civile ka bon masakra. Qëllimi ju në dëmën ka qenë që me mbrojt Prishtinën, popullatën e Prishtinës nga masakrat e mundshme, sepse ka qenë e pa mundur na ta morë mbrojtje popullatën. Mirë, por në një moment caktum, ne e kemi pasveç, popullatën e Prishtinës, të Podujevës, po dhe një pjesë, që kanë qenë të zhvendosur prej rajoneve tjera në Prishtinë, okupatori i patë përzon prej Prishtinë, edhe i ka pacit pikrish në rajonin të, në Gollak. Qëllimi ka qenë dhe më dhënë që atje të largoj nga qyteti, ndoshtë atë të vdesin unë. Që do të dhëtë një populatat jetoj në përmole dhe e shtetë që është e pa mundur dhe dërzohet. Mirë po, edhe në këtë drejtim nga kemi pasmar masa. Mumë kujtohet me një urdhër të veçantë të komandës brigadës tonë, kemi dhënë që për deri sa ushtarë tonë i kanë pas tri shujta në ditë ushqim për flasë, një shujt e kemi nda njërë simbolike për ata qytetarë të zhvendosur. Dhe mënë, tri herë kanë hongër ushtarët gjatë ditës për para, bukë, ndërsa një shujt prej ardhës popullatës civile, ne e kemi rezervu dhe e kemi nda për popullatën civile. Të gjitha rezervat që kemi pas, se ne kemi pas siguru edhe rezerva për ushtrinë qlirentarët Kosovës, si në mjëllë, në shqime e tjera, të gjitha në atë periud në e kemi lëshu në funksion edhe në dobit aty në zhvendosurve. Ka pas nëna shtatë zana, ka pas nëna me fitë, vojtë, vegjel, kemi pas pleqët, smur, e tjera, e tjera. Si që janë parë e faktuar me qindra raste, së të rrisopi për ne që ishim dvegjel në atë ko, dhe njëherë në intereson të dim termin e atë dhe dashuris. A mund të quhet një atë dhe dashuri pikrish në momentet ku diku po kalej DJ, një familje e tërë si familje e shari ushua për këtë liri, dhe ju bashk me shumë bashk luftetarët të tjerë, po besoj keni parë në sytë e se cilit person që erdi për t'ju bashkuar UÇK-s, se qëfar do të thëtë dashuria për atë dheon, qoftë edhe nëse i ka pas 14 e 15 vjeqë, si përshkruhet këj moment? Ashtë e vërtit se më besoni edhe kur japë këto intervista, kom edhe emocione, sepse kemi pas raste që edhe 3, 14 vjetë, 15 vjetë, derin e 3 herë, 4 herë, i kemi refuzu që ti pranu në radhët tona. Kemi një rast, për shembol, një ushtar i uni që ka qenë i ri, tash, po arrajnë mosh 5-16 vjetë, ka mund 16-17 vjetë, ka qenë i Marecit, një afrim vitia, dhe ka orë 3 herë të unë që të pranohet në radhët e ushtrisë në talë të Kosovës. Edhe ka qenë si një pi fshatit të unë dhe mu drejtër ke me dajë, unë e jëmë du me orë në luftë. Edhe unë e luta thash, mirë thash, po kjo lufta nuk kryet sëtë. Lufta do të vazhdoj, edhe disa vite. Kështu që ti do të rritësh, do të burnosh, edhe një dit, ne do të ftojmë
por ende jeri. Dhe në një moment caktum, në ofanzivën e 18 prillit, mas disa mujve, ata shëht rështum dhe mund për kra luftarve tonë, e kishë gjithë pushkën, e kishë mund familje dikun, edhe ishë rështu për kra luftarve tonë, edhe u plagës. Ne bashkë me Sokol Supin, kanë qenë njëtat pika, vijat pozicionet. Edhe i kemi tërhjek, edhe a i djali vetëm në familjen Supi, vloj 6 motrave, i kemi tërhjek si të plagosur rënë, mirë po mjekët tonë që i kemi posë në dispozicion të fillu prej Teu të Hadrit, doktor Njazigoshi, ka qenë shefi shërbimit mjekësorë në brigadës 153, ka qenë Qerim Kida, një student e vitit 5 fakultetit ka Gjakova, dikun një fshatit. Po, sot një mjek një shkëllqyër, po ashtu. Të gjithë ata janë për kujdes dhe i kanë dhënë rëndësi shpëtimit të jetës tyre. Po ashtu i kishën plagosur e disa bashkë luftëtar, edhe në një moment caktum gjatë levizjes të plagosurve, prap Isa Kastrati i merë në ata që të qojë dhejtë e spitali ushtarak, pa prit mas bjen, e humbin rrugën, bjen prit dhe vritën qytetërat. Dhe me thonë, kur dikush është i përkushtuar dhe i vlën gjaku për liri, ata është probleme me ndalu. Të tili kemi pasë të gjithë ata vullnetarë, sot e ndjej një fajsi që s'ko mujtë t'i përfshi të gjithë ata vullnetarë, ata që kanë doshtë, t'jenë pjesë e ushtrisë shkrimtare të Kosovës, mirë po me zemër e me përkrahjet gjithanshme, ata kanë qenë me neve. Po, kur vriteshin shokët, si e përballonit? Nuk jenë momente të leta, jenë momente shumë trona, mirë po forcën e gjenim në atë se ne duhet të marim hak për ta. Se ne duhet që atë qëllim tyre për cilin edhe në jetën ata, ne do të bëjmë realitet. Do të afitur më lirin. Ky ishte misioni. Ajo ju mbante? Po, po. Të gjitha, dhe me thonë përparsit, si në aspektin numerik, si në aspektin armatimit, si në aspektin e përgatitjes profesionale, gjitha aspektet i ka posë përparsi Serbia, edhe ushtria, policia, edhe forcat paramilitare tyre. E vetëmja armë që ne kemi posë matë fort, ka qenë morali jënë, edhe dëshira për qlirem. Në luft, zëtëri Sopi, a është pikrish vendimtar këjë morali? Unë konsideroj që është vendimtar, sepse ti edhe po të armatës është me armët mas sofistikuara, edhe me kushtet mat moderne edhe mat mira një ushtrinë qofë se nuk ka moral, a e dështën. Zëtëri Sopi, në perspektivën tuaj, a e duam ne shqiptarët, a koma ka që shumë atë dheun sa më parë? E kemë ka njëherë... Apo kanë të shuar e thanat? E kemë na ka njëherë këtë bisedë dhe mes shokve. Nga njëherë dyso shok janë adin skeptik në atë kuptimin edhe mendojnë se ka mbarua atë dëshuria. Një pjesë ne idealist hershëm që jemi, në thëmë se për kundrazi. Unë jam i bindur se sot atë dëshuria është edhe me e fort në mesin e rinis tonë. Sepse ne, si të ri që kemi qenë atëherë, kemi luftut për diçka që se kemi pas përjetu ende, për lirin që se kemi ditë që është. Se gjithë kemi qenë të pushtuar, kemi lindë në pushtim, edhe jemi rritë të pushtuar. E rinia jonë e ka po që është liria, edhe e shmonë fort, jam i bindur. Ajë nuk tolerënë sot që një policë, për shambull, të zbrazë një lagjet qytetit. Nuk besoj. Nuk besoj në që ndonë. Ja, jam i bindur edhe i besoj fort rinisë popullit jam. Mobilizimin dodhe, 25 vite më shumë më herët, lufta nisi, mish e shpirë të gjithë ju për të luftuar dhe për të ashtiruar këtë vend. Por, u dash një ndërhyrje, akoma më fort, akoma më madhe si që ishte ndërhyrja NATO-s. Ju, si trupat e ushtrisë shqiptare të Kosovës, si e pritet këtë lajmë? Në mesin e shumë diskutimeve të kohës. Dihet, mirë fillë, se nismëtarja për shlirimin e vendit tonë
është ushtria shlirentare e Kosovës e përkrahur fuqishëm nga populli ynë. Mirë po, me zhvillimet e matutjeshme, me reagimin e Serbisë, me veprimet e saj gjenocidale, ato alarmuan botën demokratike, edhe bota demokratike e pas e ushtria shlirentare e Kosovës është duke zhvilluar një luftë të drejtë shlirentare. Ne në atë kohë jemi rujt, nuk kemi bërë asë një veprim që vjen desh me regullat ndërkomtarët luftës. Prandaj e kemi gjetë më shtetin e botës demokratike, edhe në fund e kemi gjetë për krahen e forcës matë madhe ushtarakën botë NATO-s. Po mos t'ishte kështu, që ushtria shlirimtare e Kosovës zhvillon të luftë të drejtë, luftë shlirimtare, jam i bindur se mund gaboj një njeri, mirë po nuk mund gaboj një mekanizëm i madhës si që është NATO. Që mund të mos e kishim të ndërhyrjet NATO-s, po të mos... Mund ta mos e kishim ndërhyrjen e NATO-s, po të mos ndërhyn të fillimisht me forcat e saj UÇK-ja. Është e vërtet, është e vërtet. Pse të ndërhyn të në qofë se populli ju në të rënd të i qetë, i pushtuar edhe i knaqën me atë vetën, pse të ndërhyn të NATO? Nuk ka pas asë një arsye. Mirë po, me zhvillimet, që po edhe me neve ka qenë edhe që shtëm gjendja geostrategjike në botë. Edhe jo ka ndiku që ma fuqishëm të intervenu në NATO, edhe jo ka ndiku që NATO tjetë përkrat nesh, e jo përkrat të një forcë gjenocidale, si që ka qenë vetë shpallur e Jugoslavia, apo Serbia sëtme. Ndodhi dhe qlirimi, ndodhi bombardimi, NATO-s ju humbët shok e shoqe, jo vetëm në rajon Prishtinës, por në për shumë vende. Si ishte për juve luftëtarve, qlirimtarve, ky moment? Po e kemi pas emosione, në mungonin shukë tonë me cilët ishim në të njëtat pozicione zjarë, por të cilët u vunë altarin i liris, të cilët nuk ursyën asë gjë që ne sot jemi të lirë. Normal, ne si ushtarë të ushtrinë shlirimtare të Kosovës, e falenderojmë në veçantë i popullin tonë, që në priti e në përculli, që në mbajti, sepse popullin ju nishte logistika, ishin kazerma tona, sepse shtëpit e popullin tonë ishin kazerma tona. Popullin ju nishte logistika që në veshte në mbathte, po dhe në ndihmonte financiarisht që të mbijetojmë me municione, armatime, sepse ne nuk kemi pasur për shembull furnizime me armatime ta marrë shembull si sot Ukraina. Po të ishim në gjendje me siguri se rrethonat e luftës krejt do të ndryshonin. Sepse gatishmëri ka pas, po ne kemi pas mungesë të jashtëzakonshme, sidomos të armatimit kundër tankist, të armatimit kundër ajror, me cilat Serbia shpesh herë na sulmonte. Ndërkohë kur ndodhi qlirimi, ideali për qlirim, për pavarësi, në një farë forme, u bë realitet. Por nëse mendoj, nëse futem në memorien tuaj të asaj kohë, që ka mendoj një zotri Sopi pasi u qlirua vendi? Që cila ishte brenga e radhës? Brenga e radhës ishte se ju thash që na kemi parasysh një pasqyrë të jashtë zakonshme të Kosovës krejt djegur. Unë, me njerë ma shlirimit, thuj se nuk ka pjesë të Kosovës që nuk e kom vizitu. E kom pa rrash me tokë. Rrugë, shkatrume, shtëpi, djegura, asë dikondikonande, dilë të tëmë, e tjera. Pra ndaj, brenga e radhës ka qenë rindërtimi, këthimi populatës, që ka ndonë një diçka e radhë, besojnë, në botë, kur populli hynë u këthy në ato gërmodha, të gjitha rrugët, i moj men rrugët ka Macedonia dhe ka Shqipëria, të gjitha kanë qenë ndokuara, të u këthy populli në venin e vetë. Edhepse i ka pas të gjitha të mirët, për shembul, në për shtetet ndryshmet përëndimit, pej France, Gjermanie e vendet tjera, me kolonat gjata të u këthyje, të gërmallat e veta për më këthy në venin e vetë lirë. Brenga e rasë, dëmon ka qenë që kjo. Rindërtimi, ecja për para, hapja shkullave, hapja
institucioneve të jetuarit. Po. Vendin ton. Në vendin ton normal me të gjitha institucionet dhe gjithçka që sot egzojmë sepse jemi të pavarur. Si u largua ushtria serbe nga kryeqyteti? Ushtria serbe nga kryeqyteti fillimisht ka qenë e nështruar granatimeve të forcave të NATO-s, të bombardimeve të NATO-s. Edhe forcat tona të ushtrisë qirëntare të Kosovës të e po rrezikun sepse lagjet periferike të Prishtinës e fillun me i plaçkit dhe me i djeg. Fillun t'ja u janë vejnë zjarën. Dhe mund, ato forca paramilitare, ushtarake, policore, ato të gjitha kanë qenë njësaj. Vetëm emre kanë posë, sepse të gjitha kanë qenë të dirigjuara nga politika, nga kreju i Serbis. Fillun plaçkitjet, vrasjet e populatës dhe ne si ushtri qirëntare Kosovës morëm një vendim historik që në fillim të qershorit vitit 1999 me grupet vogla të stërvitur a mirë me përvojën e luftës të futemi në kryeqytet dhe onë në mënyrë të fshat. Mirë po në qytet ne i kemi pas edhe një njësi bia, një njësi e ushtrisë qirëntare të Kosovës, e cila ka pas përgjegjësinë organizative dhe të veprimit në Prishtinë. Gjatë luftës ata kanë kryesisht punë logistike, si që janë furnizimet me gjera ushqimore, dhe mund kanë qenë urë lidhjen mes qytetit dhe ushtrisë qirëntare të Kosovës, si dhe kanë vëzhguar levizjet e forcave të armikut. Në fillim qershorit, së bashku me komandën e tyre, komanda brigadës 153, morëm vendim me lejen e zonës operative të lapit, komandant Remit, i cili dha leje dhe urdhër që ne të futemi në Prishtin, u futëm në Prishtin në fillim të qershorit, në fillim ishtë në bazat ku i kishtë e siguru guerilja bia dhe pas në nëshkrimit të marveshjes Komanovës veç fillojnë edhe balafacimet e para me dhe mund që mos keni qka pritni këtu fillojnë edhe balafacimet e para të ushtrisë qirëntare të Kosovës me forca sporadike të forcave serbe në Prishtinë të cilët shumica ishin të përqendruar në për kazerma, në për bëdrume, sepse kërcënoheshin vazhdimisht nga bombardimet e NATO-s, edhe filloi tërheqja atyre, ndërsa me 19 qershor, që festohet e si ditë e shlirimit Prishtinës, ushtria shlirëntare Kosovës, pothuaj se në të gjitha pikat e krye qytetit, pikat dominante, vendosi flamurin kombëtar, duke shpallur Prishtinën të lirë. Ndërkohë sot, vetëm pak javë më herët, muaj u deshët që të shkonit në Hagë për të treguar një të vërtet të ushtrisë qirëntare të Kosovës. Si ndiheni fillimisht kur vije momenti që për një rrugë të vështirë të flasësh në një gjykatë? Që po nga trajtojnë neve si luftëtarë? Po, dhe ishtë atë thëmë mas pari, se unë nuk kam nevoj të japë cilësime për gjykatën, sepse për gjykatën e ka formuë me vendim të kuvendit të Kosovës, deputetet të cilët janë zgjedhur të popullit. Dhe cilësohet si një gjykatë e Kosovës? Pa. Cilësohet si një gjykatë e Kosovës? Shtu që unë nuk kisha marë me cilësimin e saj, sepse ato e ka formuë në Parlamenti Kosovës dhe thuhet dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë. Mirë po për mu, si individ, nuk është ashtu. Sepse gjykata e Hagës, gjykata e Kosovës, ishtë dasht të merët me gjykimin dhe e të gjitha rasteve, me gjykimin e krimeve të luftës. E krimeve të luftës kanë bërë forcat serbe. Nuk ka bërë ushtria qirëntare Kosovës. Jam i bindur, sepse i besoj pas tërtisë së ushtrisë qirëntare të Kosovës, sepse kam qenë pjesë e saj. Edhe, po mas të ishte e drejt dhe pas të lufta ushtrisë qirëntare të Kosovës, e thash edhe maherët, ne nuk do të kishim përkrajnë e botës demokratike,
edhe të forcës më të madhe ushtarake në botë natës, që të na ndihmoj në këtë. Mirë po, nuk di se si ti besohet një gjykate e cila shërbehet me dëshmi dhe dokumente të pushtusit tonë. Shumë dokumente, shumë ato akuza janë të formuluara në Beograd e në Moskë. Dieta e pretendimi dikmartit i cili me sponsorizimin e Rusisë e Cërbisë e ka pas fut një rezolutat janë në Këshillë të Evropës për gjoja masakrën, dëmonde ato gjërat matë erta që mund t'i bëjë njeriu, trafikim organësh. Gjë e cila kur nuk është faktu. E gjë e cila për cilës kanë hjek dorë dhe gjukate Hagës. Sepse ajo ka qenë vetëm një imaginatën e servis një gjë e tilë. Sepse ne, kur një ushtarë në ka vdekë, nështë ta prej një gjakderi dhe të letë, nuk kemi pas mundësi të t'i ofrëndim, ne pas mi pas ku dhe mundë që të nëzirëm zemra e vesh ka atje mu shkri edhe t'i shesim. Ja, ushtëria shqirimtare e Kosovës nuk u marrë me ato gjëra. Ushtëria shqirimtare e Kosovës nuk u marrë me civil. Unë, për shembull, kam qenë pjesë e ushtërisë shqirimtare të Kosovës. Unë, në territorin tem, ku kam vepru, kam pa vetëm forcat paramilitare, ushtarake dhe policore serbe. Po të kisha pas mundësi, unë do t'i vrisja qëtë gjithë. Po të kisha pas mundësi. Edhe nuk ja kemi nalë, kur kemi gju. A kemi vra, as kemi vra, nuk e di. Por, për shembull, kontaktet tona me civil, serb, masakran civil, ne nuk kemi pas kur, ne nuk kemi bërë kur. Edhe po të kishim pas shumë mundësi, aje nuk do ndodhë të kur. E kemi pas në familje në kolegjë, serbo-malazezë, s'pedi që farë komuniteti është, ajo ka jetu deri në bombardimet e NATO-s, ajo ka jetu aty në shtëpinë e vetë, është dëshmi e gjallë. Janë njerëzit e gjallë dikun. Pas një telashe. Pas një telashe. Për kundra se na i kemi rujt, që mos kënë as një telashe, as një... Bilem, e di, më kanë informua ta shokët prej batalionit atje që kanë vepru, thot, gjatë granatimet dikush pej familjarve ty në krye familjarve u plagos nga granatimet serbe. Edhe kemi morna, e kemi shëru në atë kuptim, më kanë thonë, edhe kemi thirë ose brejnë që ta merë atë familjen brojtje se nas mos... Nuk mund të kujdesmi për te. Pa. A utën, që mësë na jetë që ne pëtash... Pra pati edhe... A është e vërtet, është... Sërbia për kundrazi ka përdorë të usane. Dihet, përshamë dhe kemi rastin panda në peja tje. Pa. Kër i vretë trite komunitetit vetë... Që të alejnë fajnë shqipare. Që të alejnë fajnë ushtëri shtirin të alatë kësovë, që të ashpallën terroriste. Por dështojnë ato. O të tyru edhe pushtu, edhe këj pushteti sërbë, tani së fundëmi që ta pranoj, sepse kanë full njerëzit që kanë kryat masakër. Nuk po mujnë të flejnë. Nuk e di, njeri u kur kryin krimaj është të vërtet, nuk është të qetë. Nuk është të qetë. Ndërso ne pjestarët e ushtëri shërimtarët Kosovës, jemi shumë qetë, na mërë gjumë i mirë, sepse krimen nuk kemi kryin. Neve na brengosin edhe na... Kujtojnë në ndër, në të kuptimin, kemi emocione, kërë kemi po masakrat në poplin tënë, që i ka bon Serbia, ose kërë në kanë vra bashkë luftartë, për ndryshe, për fojnë që kemi shkaktu për diqka, në flejmë shumë qëtë. Flejnë të qëtë. Kam dhe një pyetje, zëpëse koha po i kënë zëtëri sopi, a ka buam diku? Ne, si qëtëtarë të Kosovës, nisur, kërë e themë këtë, e themë në formën se agabuam, ne si shtetë krahës njerëzë që morëm vendime, që nga lufta e deri në ditët të sotme, si pas teje, a këshë mund të bëjmë diqka më mirë? Pa, e thashtë dhe maherët, kemi mujtë shumë nëvojë më mirë. Ne jemi një generatë që e vujtjeve. Ne, në atë kuptimin, nuk kemi mësu me në trajtu mirë. Për me në trajtu keqë, kemi mësu prej që jemi bo me ditë. Kështu që shteti ju në është mirë me pas kujdes në këtë punë. Ne nuk jemi të vetëmit që kemi luftu për liri. Ne i respektojmë generatat paranesh, sepse kjo puna jonë është kurorzim i përpjekjeve shekullore të popullit tuan për liri. Dhe ne do të kemi konsiderat të generatat e shumë ma hershme,
Basadem dhe Moshi, për shembull, ka qenë burim frymëzimi për neve çdo herë, edhe kur kemi qenë burg, edhe kur kemi qenë luftë, edhe kur kemi qenë çdo pozitë, domthonë ka qenë burim frymëzimi. Unë kur kam qenë shumë i ri, kam thonë veç a muj dikon një fotografi të Basadem me po. Veç një fotografi. Sa ka qenë në atë kohë kur kam qenë unë i ri, ai ka qenë gjithë në burg. Edhe unë mendoj se shteti ynë mundet me bo ma shumë për këto. Mos të merret ajo se jo që veteran është turp për një shtet, për shembull që veterani i shtetit shtrimtar të Kosovës të trajtohet me një pension 170 euro edhe plus t'i kërkohet që mos të punoj dikun, se mos po bëhet milioner. Kërkohet që të jetë domon dembel, ta pres veç qatë pension. Në nonën tjetër nuk i kryen kushtet dhe mundësi me punu. Unë e konsideroj se në fillim kemi gabu që ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës që kanë qenë të ri, ka që nda shteti të merret shumë me ta. Mas pari rehabilitimi tyre në aspektin psikologjik, të dërgohen në shkolla, aty ku e kanë ndërprej shkollimin, të vazhdohet me shkollimin e tyre, në ty jepët bursa, ato, dhe më thonë, t'i japën për parasin në arsim, edhe të bonë do bishëm edhe për shëqërin, edhe mos bonë kur borë e shëqëris. Kur nuk merët, kur kush me ta, dhe më thonë, ata e në metë në shirt fatit. Dikush është gjithë në i biznis privat, dikush kam vetë ashtu. Dikush kam betur edhe pas gjësë, sepse të shumë ta janë rëfime. Zotri Sopi, të falendrej shumë që ishe sët në Rrethërotull. Knatësi është ju kisha, por gjithmonë duhet të mbajmë këtë formë që të rikthejmë gjërat. Të rikthejmë gjërat, sepse droja që mund të harrohen, do të nga mund të nga kushtaj shumë. Ju falendrej edhe juve, unë me këtë rast veç dhejshta të përmendi se në këto festa kër i bojmë, duat të kësaj gjithmonë. Ma meritorët për lirinë e Kosovës janë dëshmorët, martirët, edhe popullë i ynë që në mështeti në luftën të unë të drejtë. Po ashtu mirë njës gjithë jetën do të jemi bashkësisë në tërkomtare, si forcave politike, që sot veç i kemi edhe mësafirë Toni Blerin ata, janë njerëzit kyqë, njerëzit të cilët kanë morë vendime shumë të rëndësishme për shlirimin tonë. Në mundu jemi mirë njës, s'ka i shmërisht edhe politikës të atërshme, po edhe NATO-s e cila nuk kurseu asgjë e bëri realitet lirin tonë. E ka thonë generali Clark se NATO unë i kam kryer 78 ditë bombardime politike, sepse bombardime po të kisha pas dur të lira, bombardime ushtarake, nuk do të kishte zgjatë mi 3-4 ditë. Edhe jam i bindur në ato. Mirë po ato kanë qenë bombardime në atë kuptimin politikë. Pa e është qështje e instancave të lartë atë NATO-s. Aso hua kur e dashë... Ata e dinë edhe ka... Po, po. Vesh, furca NATO-s nuk është ajo. Do është shumë e madhe. Mirë po, e përdurur me taktikë caktuar, në momente caktuar edhe si mas rëthonave të kohës. Falemderit të një herë, zotri Sopi. Me ndërë që ufëshe, falemderit ju. Shkujme një...